përmbajnë procedurës. Pa tjetër, zonja kryetare, dhe të përmbajnë procedurës, si që përmbajnë dhe ti si kryetare e kuvendit të regulorës, si kuvendit që nuk i përmbajnë. Dhe kuvendi kështetarë tuaj, zyre juridike, dhe kuvendi kështetarë tuaj, zyre juridike, dhe të gjithë stafi jot, ka një muaj që nuk pasadhëm përgjigjen për një shkres që ka ardhur nga opozita të cilët ju doni të formoni, të njini dhe të cilët ju doni ta kompozoni në këtë guvend. Po a jepin atëhere përgjigje, por nuk keni marrë akoma, nuk keni marrë akoma urdrin, nuk keni marrë akoma atë që ka du të bëni se ku du të jetë të opozita. Ne si parlament, duke përfshirë dhe ne, jemi kësyrë thjesht në terë dhe thatë që jemi republikë parlamentare të gjithë që thonë këtu. Nuk jemi republikë parlamentare, ne jemi thjesht republikë kryeministrore, pik, dhe ju nuk bëni dot asë dhe një hap pa marë urdër nga kryeministri, në mënyrë absolute. Ju zonja kryetare, doni që pa tjetër të shpik një opozitën, ju e kam thonë që bravo i shoft, sepse bëni qëfar do logjoj në këtë vend, dhe nuk kam me logjikë të asë morale, asë politike. Fitut kuksim, po ma fituat me 5.000-6.000 vota. Po nuk e shpjegoj dot, asë mendja më shquar, qëfar do qofte dhe nobilisi më i math, që pse mund nëllë gjë tilë, që ju, majoranca juaj, qëfar nuk bëni, dhe ato që thuan dot këtu, dhe prap ju fitoni. Po si fitoni ma? Ato që ju bëni, zërëtës kërë ministrën burk, deputetën burk, kërëtarë bashkijë në burg, drejtorë në burg, dhe prapë ju jenit mirë fitori do pobli, gangstera po, të fort po, nuk ka shpikima. Ju doni dhe të një, dhe kjo opozitë që ka ngellur shu, doni me shduk fare. Po, merëni, bëjni prapë 2005 në zjedje, tjeni vetëm ju dhe Zoti Rama, kryeministri këtë veni, dhe si që para arsit juaj, që ndetë 25 vjetë, dhe në fund i tërhoqin busët dhe hodhën atje. Dhe kjo është e qartë sjellja dhe ju jeni pangopër për pushtet, për pasuri, për gjithçka, edhe doni tani të shkatërroni dhe opozitën, madje ta merrni edhe frymën dhe ta vdisni fare. Bravo qoftë dhe kështu vazhdoni kurrë mos ngopshi. Qetësohu, qetësohu zoti Sula, edhe